Tonë kohën, arsyetim, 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 Po na e arsyetojmë qind gjëra. Justifikim, justifikim, justifikim. Edhe vjen një moment ku ti thush më fal, po unë e moj më lodh. Nëse kjo bëhet që ti me qenë tonë kohën i asaj, kjo pjesë duhet mu nënkuptu që kjo ndodh vetëm jashtë, se këtu je në Big Brother. Tash Bigun ti këtu po besoj aventura më e madhe jetësore që po ndodh, ti s'munësh me lanë anash, se fundja edhe ajo ka hi për qëto. Edhe ti edhe ajo. Në fazën, sidomos këtë pikë ku jeni, ju s'ban me pas që si sen e hiq. Edhe bro, nëse nuk ndodh naj puthje tjetër deri në prime, kanë m'ju gri. Ore, e kam puthar. Apet? Po, nuk ka lidhje ajo. Okej, nice. Sot në jorgana? Po pse duhet ndodhi kjo? Sot në jorgana? Ha? Sot në jorgan. Po pak rëndësi ka, re, burr. Po kallzom dhe? Po, po pak rëndësi ka. Aha. Jo, ka rëndësi, se njerëzit dojnë m'ju po bashkë. Ore, unë nuk e vë në diskutim që ajo më pëlqen, e kupton? Kërkush s'pe thot ato. Unë e kom thonë shumë kohë më parë, bile n'dhomë t'rrëfimit, e kom thonë, Po, vdesim për njëri pengojnë tjetrin. Këto lloj sjelljesh. Po, qëto sene, bro. Që pse duhet të të mbash me nerva me zor?